Mbar ju qoftë, po pyetje mu mos më parashtro. Po më dini të fol kot është këto jeto të prumër djalë. Unë nuk thash Ajo çfarë. Po i ka fjalë shkurt shky orën. Shkurt. Unë shqip po them. Don me lujt me mu, don me lujt me mu, luj loj. Nuk don me lujt me mu. Më pyetje kush Nuk e las pikën Po djalë, a je me të meta mendore mos e thënë se kam po. Ah po, jam me të meta mendore për arsye se ja kum dhon mend krejt botës edhe tash kërkoj me më dhon mend dikush mu. E jo me bo pyetje se mend mi keni marrë ju. Po mos Jo kom dhon juve dhuratë. O shok fol me mua se të bëj me Mend që u kom dhon juve dhuratë. Hajde, hajde na respektabël mos u mërzit shi. Hajde të blej akullore. Të foli pak me taj, po jo valla çan të muhabet. Hajde të blej akullore Abedin. Hajde të blej akullore çelale ke shkuar. Mori, mori, Gjykohet ai pa rredha e snut ja boni bit. Jep, me që kish në dore, kish të sharunin. Abedin Ja, Padrinoja, Abedin Kolo, Kolomase, të shit buk në teto. Shko ke shtëpia. Çdo ditë, tre të Po, kuqe, bani tre të punë. bardha, Abedin Gurakuqi. E, Abedin Gurakuqi, më vdek shumë. më jep të ke, Abedin e ke me Zamira, kënë. Abedin Gurakuqi, më vdek shumë të aron pa në live-in se me rob shtëpi o kusho për gabim. Mos ja shimotën, du me konë edhe na pjesë e conversationit. Jo, jo, rob të aruni shtash. Da thonë, tek, tek. Po shajtë në Itali ma i zëtrom, se u bësh mirë dive, shka talli pak bolës kesh. Shia, me të najtë Abedini si Corleone në vdekshëm, si Pablin ato kohët e veta, me mafien e tij, me banditat, gjakullim. Abedini, tha, ja kom dhënë trunë ta juve, këtë botës, tha. Po Alban, tha, mos, këse tha që shtu, tha, unë. Mos këse tha, tha, I'm chef, my brother, I'm chef. Kam vendosur në model që unë arë. Nuk kam shef shumë fakt me pi, po u deva, po unë mutin, kështu në histori, në fjalë, në gjam, dhe le. Po Alban, Le. A daj. po me musin, më për qa bona po me musin që shtu. U shme musin. Ja u futi lapsin këtë në musin. Jo, rëp. Lapsin. Di jam ku ja ka fotoj, po unë e kam mbyll historinë me ta, ai me në punë vet, unë punë Më teme. shajnë foto. Kjo është Semi. Ti e di në burr. Jo, rëp, të më të shtasha pa shtyn, se pa të parë me fty. Si ka mundësi tash si pa e di unë se më ke thonë ti dy tre shumë për vat, Jo, po e para në gjithë që ta them prapë, s'ka problem, se unë i them siç më privat, i them në mlaj. Para punë se kam thjesht isha të kërku për mos më dal shtëpia më theth thash ose çunat që kalojnë mbrapa ndoshta. Isha të kërku për i foto në e kisha shtatë, se s'kisha foto të tjera, veç foto orash e foto më theth thash. Edhe vuna shta. E para, po edhe sikur me pas foto tjera, prapë mund ta zgjedhëm ta, sepse mua kam shok e më ka respektuar, njëjtën gjë më bën unë me ta dhe e vej, se kam problem. Mund të jetë sot për shembull, nuk jo vetëm rasti jot, po mund të jetë sot mund të jenë të bëhen debat. Ky apo me dika tjetër e më the thash, unë s'kam pse mos me e vunë, edhe nëse e njoh të dyja palët. Sepse nesër mas nesër i kena majt çto rregulla, do me thënë, a zan banditi me Aronin, bie fjala, unë i njoh të dy. Kam shku ka banditi. Mas 5 ditëve a rregullu banditi me Aronin, e kam ngel unë si mot. Kurse sot o tagu, jena një aplikacion që unë shkoj me anën e drejtë edhe nuk ndërhyj në si lloj debati, në si lloj gjaje. Kupton? Kaq. Pa Nesër. shko, se unë në qoftë se ti e ke që shke shok, pa unë këtë e kom shaj, gjithë s'ta kom më live me mu. Si? Nuk ta kom më live për shembull. Me që e ke që shok. Mund të rregullohesh për jam du të thënë nesër mas nesër. A kupton? Mund të Aha. rregullohesh. Pse duhet dalë unë i keq me ty? Shumë drejt Se ke. na ka ndollë kjo. Shkoni pak mirë s'ke live-i, se më shej live-in, erdhi thuj. Ik, Alban, ik, përshëndes, ik, shumë, ik. A kuptova, isha i qartë vllai? I qartë dhe shumë tamam. Përshëndes. Kur të kesh një pyetje tjetër, t'ja ke. Ciao. Direkt në emision. Pse më delni më kundërshtojnë, nuk du unë mu marrë me ta. Ka 5.000, a baba i 5.000-ve. Unë nuk du me e fut në dorë. As këtë, as kërken, se kam 1.000 halle vetë. Mira vetë. I marrë nuk je shok, i marrë nuk je me dokumenta italiane, je me patent shoqërie, Çka ta deshte po me i zoti bo marrë, se nuk për ndjeva të për aksionet tua, të si e fëmijë. Çka deshte me bo se nuk ngjova mirë? Pasha zotin me ti thot ton valla, se ata du. Nuk ngjova mirë me fjalët e fundit, ma thuj edhe një herë. Me ti thot ton valla, te i pari te i fundit, ciao. Këtu jam unë edhe themi dhamët. E, ha bash bash se kena ku bot, ciao. Okej, ciao. E ma lëni fajin gjithmonë mu, japa, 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 si o, unë s'më të tonë së në të Me dalë nesër me me që shaj tha Sharoni. Për zotën e madh ta cërojnë. Mos e paça familje nuk du mu marrë me kërkon workshop. Më zëm të jetu në shtëpi me i mi halle i mi problemet mia, çka jam të gjithë të lë pa robi të burr. A pa robi jetën apo jeta robin? Gomori. Çka ka marrë drejt, se qeni mësu që ashtu. Ikni më më jesni. Ikni më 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 Nesër del tanë ditën gangster nesër në fustan. Kjo më zëm, edhe ju popull, popull më të lodhën e më popull ordiner se popull shqiptaris, nuk kisha pa ku në botë, as e kam ditë se jeni ashtu. Kisha ditë se ishte ashtu su, edhe pasaportin e kisha shkry, isha bo gjermano, italiano, hollandez. E, trem, gangster, gangster, ton, ton, në fustan, në fustan atë trima i keni po. Ikër në qatë trapin edhe ju. Për këtë nësë bëri me më keni acaru neve. Ty i dhonë zemër telepar ordinerit. Të ton ditën në fustan e, e, e ty i dhonë zemër trem, bravo, burrë, s'nja burrë. E kërë se më të lallë shpirtin e. A keni po në herë burra më sëmja, po vari lesht. Në fustan ton ditën trem. Të ky e trem, aj e trem, ky e trem, aj e trem, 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 trem. Bravo, bravo, gongo, gongo, ju de këto rajnë më të mua. Ha mirë me. Ton, ton gangstera, mërë zot ki mëshirë për këtë popull. Në fustan, heq për të, për të hekut fustanin se të kallzojnë ty. Pja vend ta. Prit sa të heku fustanin se po të kallzojnë ty. Zia jetën, prit me hek fustanin trimi me na vra. Po si tash mërsen o Allah, si tash mërsen më rënë të urujt si... U më vraftë të lumi zëtëm të urujt si sy të bëhet të urujt mos më ranë sherr me njerëz. Ti më shifni ashtu si rri vetëm të ngju muzikë, as bëj lojna, as sen, as rri, veç rri, kaloj kohën për veti. Ma mirë me t'ik treni, a me t'hip gomari. Po me ka e të folë, më shumë? Po ku mutin jeni rritë që shtu? A ju ka ra shpulla me që të muhabete, apo i bojnë në për tavolinë? Unë, unë, ku guxon të m'ja bon kujnë tavolinë që këtë muhabet? Ha, po në është s'kanë janë njerëz. Më ka thënë më i shak, më ka thënë një ditë më arën, a se kupton, tha, ha, janë njerëz bullizu, më shak tonë jetën të rrahun, e të legenosën nëpër rrugica, nëpër qoshe shpijave, e s'kanë pas guxim as me nejtë nëpër shokë. Janë njerëz bullizuar dhe kujtojnë lëshojnë zonin tani në rrjetet sociale. Janë njerëz bullizuar, valla, më duket janë njerëz, janë njerëz kategoria zhe njerëz si, si ka dash kurkush as nana as baba as. E normal të rrish tanë ditën me ta ka mu duk të dhënë si ata. Shnet më e muhabeti. Po s'de ka trupit më. Po për zotën po.